procedura europeană în Kosovo, Dimitros Vahelidis, colegul rectorului Universității Giacomo România, vice da Kosovo Franța, proiectul studentul Lumor, de 28 de persoane din Astăzi, care Nemlene почему-то советуют осман перечан и пересол. Говорим по-английски, Какой звучник? Это звучник. Natyrisht edhe kryetarin zoti Luzim Tapa, I cili vërtet prej fillimit na ka përkrahur dhe këtë projekte në projekte tjera pa kufar ngurimi. Sot do të përgatitet të gjitha ata që mendojnë se do të flasë për kolegjin AOB. Zakonisht na flasin për kolegjin AOB dhe Bajgi Gjak se heri pa ka përcejmë atë pjesë. Për kolegjin AOB tani flasin puna dhe faktet dhe ato mund t'i gjejë secili në webpaqe. Nuk do të flas as për marrëveshjen e bashkëpunimit tonë, përkundër që është e rëndësishme jashtëzakonisht të madhe për kolegjin AOB. Edhe marrëveshja duhet të konsiderohet edhe një sfidë më shumë për të gjithë ne dhe duhet të dalim paqëbardh para institucioneve tona dhe në veçanti para komuniteteve tona. Për festivalin e filmit, frankofon besoj do t'i thot disa fjalë ekscelenca e saj. Nëse më lejohet, unë sot do të isha I përqendruar në këndin e frankofonisë apo si e kemi quajtur bistro Montmartre, por nuk do t'i zbuloj mëshirësitë e Donatës. Po filloj për 3 shtyllave kryesore që dalin nga filozofia e frankofonisë, që bazohet, e ato janë barazi, komplementaritet, solidaritet dhe promovon edhe dashuri, tolerancë dhe sinqeritet. Në këtë drejtim, zyrën po e shoh si një portë derë që lidh Kosovën në Europën dhe më gjerë. Definitivisht bota ka nevojë për dashuri, Midisi Ballkan ka nevojë për tolerancë, kurse sinqeriteti është I domosdoshëm kudo, edhe këtu në këtë ndërtesë, në këtë sallë, përndryshe se si do të dalim përballë fëmijëve tanë. Pra, ai kënda atje, ançosh, me flamur të ngjyrësh u takon të gjithë. Me shpresë se do të na sjellë më shumë dashuri, tolerancë dhe sinqeritet në mes nesh, që janë më së të nevojshme, që të mund të jetojmë së bashku njëri me tjetrin, më shumë se njëri pranë tjetrit. Në fund më lejoni të falenderoj disave për të cilët ky projekt nuk do të realizohej. Donatos, Valonit, Fikrijës, që aty po përkthehen në kujdes, nga ambasada e Francës në Prishtinë, Venerës dhe Zios nga kolegja AOB dhe në veçanti studentëve që ndihmuan, do të ndihmojnë tashmë për cilë grupet atje, jeni të këndi, që ndihmuan gjithandej pra edhe jashtë dhe brenda në organizimin çdo gjë. Ama kësaj radhe më lejoni të falenderoj edhe 2 persona që pa mëshirshëm I kritikoj e që pa ta asnjë veprim nuk mund ta bëj. 2 asistentë të mi të dashur, Dresën dhe Ardiani. Shumë faleminderit të gjithëve. Merci beaucoup. Thank you. Danke. Ευχαριστώ πολύ. So now Her Excellency Madame Marie Butel, ambassadrice de France. Mesdames et messieurs les représentantes et représentants du gouvernement, mesdames et messieurs les représentants de la ville de Pristina, mesdames et messieurs les représentants des missions diplomatiques, membres de la grande famille de la francophonie, madame la présidente de l'Alliance française de Pristina, të ministrive të punëve të ndryshme, zonja dhe zotrin përfaqësues të komunës së Prishtinës, të misioneve diplomatike anëtare të familjes së madhe frankofone, zonja kryetare e Aleancës Franceze në Prishtinë. Mesdames et messieurs les représentants et partenaires du Kino Armata, Amibar, DocuFest,
ATC, de la Fondation 17, de Flonflon venu tout exprès de France, de l'Université publique des arts de Pristina, Madame la vice-présidente des relations internationales de l'Université Collégie de AAB, Monsieur le recteur de l'Université Collégie AAB, Mesdames et Messieurs, qui nous faites le plaisir, l'honneur d'être parmi nous ce soir. Zonja dhe zotrim, përfaqësues dhe partner nga Kino Armata, Anibar, Dokufest, Instituti Profesional ATC, Fondacioni 17, Grupi Flonflon që kanë ardhur drejt për drejt nga Franca, Fakulteti apo Universiteti Prishtinës, zonja prorektore për marrëdhënie ndërkombëtare në Kolegjin AB, zoti rektor I Kolegjit AB, zonja dhe zotrinj që po na nderoni dhe po na lumturoni me prezencën tuaj sonte këtu. Ce 15 novembre 2021 est une date qui restera dans l'histoire de l'amitié entre nos deux pays. Kjo datë, do të thonë sot më 15 nëntor, është një datë që do të hyjë në historinë e miqësisë në mes të dy vendeve tona. En effet, nous sommes à quelques minutes d'une naissance, celle du bistrot Montmartre, que vous allez découvrir dans quelques instants. Il sera la partie visible d'une vaste et cordiale coopération entre l'université où nous sommes aujourd'hui et qui nous fait l'honneur de nous accueillir, le service de coopération d'action culturelle de l'ambassade de France et l'Alliance française de Pristina. Në të vërtetë ne gjendemi pak minuta apo çaste para një prurimi I Bistro Montmartre, të cilën do ta zbuloni pas pak. Kjo do të jetë pjesa e dukshme e një bashkëpunimi të gjerë dhe shumë të përzemërt ndërmjet universitetit apo kolegjit ku jemi, shërbimit për bashkëpunim dhe veprimtari kulturore të ambasadës Francës Prishtinë dhe Aleancës franceze në Prishtinë po ashtu. Cette présence française que nous allons officialiser dans quelques instants est le fruit d'un long et patient travail, mais aussi la genèse d'un programme d'activités culturelles et universitaires à venir. Kjo prani franceze që do të nënshkruajmë pas pak çastesh është fruti një pune të gjatë dhe me shumë durim, por edhe gjenezë e një programi të shumë të aktivitete kulturore dhe universitare I cili hapet tani. Ce 15 novembre est aussi celui d'un très bel anniversaire, les 20 ans du Festival du film francophone. Une chanson française dit à juste titre que l'on n'a pas tous les jours 20 ans et que cela n'arrive qu'une fois seulement. Nous sommes donc heureux, avec toute la grande famille de la francophonie, de pouvoir souffler ce soir les 20 bougies du festival. Ky 15 nëntor është edhe ai një përvjetori shumë të bukur. Janë 20 vjetët e festivalit filmit frankofon. Një këngë franceze si titull apo refren ka nuk jemi 20 vjeçar çdo ditë. Kjo moshë nuk zgjat shumë, prandaj jemi shumë të lumtur me gjithë familjen frankofone që së bashku fryem qirin dhe festojmë këtë çast së bashku. Je voudrais remercier ce soir, en tout premier lieu, le ministère des Affaires étrangères du Kosovo, puisqu'il a bien voulu signer avec nous vendredi dernier une convention partenariale et financière par laquelle l'ambassade et le ministère couvrent à hauteur égale la majeure partie du coût de la 20e édition du festival. Më lejoni që në mënyrë të veçantë të falenderoj Ministrinë e Punëve të Jashtme të Kosovës, meqense të premten e kaluar kemi nënshkruar së bashku një marrëveshje partneriteti, por edhe financiare po ashtu, që dërgon drejt marrjes përsipër të shpenzimeve të festivalit filmit frankofon në mënyrë të barabartë. Le Kosovo, actuellement membre associé de l'Organisation internationale de la francophonie, souhaite légitimement devenir membre de plein droit. Il souhaite par ailleurs que la France et le Kosovo puissent signer un accord de coproduction cinématographique. La créativité de vos réalisatrices et réalisateurs le justifie amplement. Kosova aktualisht antare e asociuar pranë organizatës ndërkombëtare të frankofonisë në mënyrë legjitime dëshiron të bëhet antare me drejtat plota pranë kësaj organizate. Ajo gjithashtu ka shpreh dëshirën për të nënshkruar një marrëveshje bashkëprodhimi kinematografik me Francën. Kreativiteti I realizatoreve dhe realizatorëve tuaj e mundson këtë gjë lehtësisht. Aussi, avec les ministres ou leurs représentants des Affaires étrangères, de l'Éducation et de la Culture, nous signerons demain à 17h30 au Kino Armata une déclaration d'intention commune préalable à la mise en œuvre de ces deux objectifs, l'évolution du Kosovo au sein de l'OIF et la signature d'un accord de coproduction cinématographique.
Gjithashtu me ministrat apo përfaqësuesit e tyre, domethënë Ministrinë e Punëve të Jashtme, Arsimit dhe Kulturës, do të nënshkruajmë nesër në orën 17:30 në Kino Armat një deklaratë të interesit të përbashkët, çka paraprin rrugën drejt organizatës, përforcimin e rolit të Kosovës drejt organizatës ndërkombëtare, por edhe realizimin e aktiviteteve prej vitit të ardhshëm. Monsieur le recteur, avant qu'ensemble nous nous coupions le rituel ruban et que nos invités puissent découvrir ce qui se cache derrière notre drapeau tricolore, permettez-moi de souhaiter au bistrot Montmartre, nouveau-né qui, dans quelques minutes, va pousser non pas ses premiers cris, mais plutôt ses premières notes, une belle et heureuse vie. Zoti rektor, përpara se të presim shiritin dhe të inaugurojmë Bistro Montmartre dhe të ftuarit tanë të mund të zbulojnë se çfarë fshihet pas flamurit ton trengjyrësh, më lejoni që ti dëshiroj këtij të sapo linduri apo bebeje një jetë e cila do t'i lëshoj klithmat e para, jo klithmat e para, por notat e para muzikore së shpejti, një jetë të bukur dhe të lumtur. Parce que dans 20 ans, nos deux pays puissent souffler les 20 bougies de ce lieu un peu magique et les 40 chandelles du Festival du film francophone. Longue vie à l'un et à l'autre. Pas 20 vjetësh do të fryen qirinjt e 20 vjetorit të kësaj bistroje apo kësaj prezence franceze këtu, apo 40 vjetët e festivalit filmit frankofon. Jetë gjatë për të dy hapësirat. Vous échanger. Pra të dashur me që po ndjekim pamje nga përurimi Bistro Montmartre në Kolegjin AB si pjesë e ceremonisë së nënshkrimit të marrëveshjes që vendos praninë franceze në Universitetin AB. Po ashtu, jemi duke i ndoqëm disa prej fjalimeve të cilat ishin pjesë e kësaj ceremonie, ndërkohë muzika franceze po vazhdon në sfond, pra ceremonia e hapjes së zyrës së përfaqësimit të Francës dhe Aleancës franceze në Kolegjin AB. Ndërkohë po ndjekim edhe pamje.
është shefi Christopher, ushqimet e të cilit janë duke i shijuar të pranishmit në këtë ceremoni. Në ndërkohë po shohim artistë teksa realizojnë punime të ndryshme artistike. E përsëris edhe një herë, në sfond kemi po ashtu muzikën franceze. Flam Flows është grupi, po them Flam Flows është grupi francez që jemi duke ndjekur momentalisht. Duke qenë se unë nuk di francezisht, po munduhem me u përshtat pak me akcentin e tyre. Po, të pranishmit teksa po përshëndeten me njëri tjetrin, ndërkohë, si thash edhe një herë, po shijojnë ushqimet franceze. Pra e gjithë kjo ngjarje të dashur miq është duke ndodhur në ambientet e kolegjit AB. Patjetërisht po më duhet të ndërpres këto pamje pasi duhet ta përfundoj këtu këtë edicion të emisionit Studio A, duke qenë se drini fillon vetëm pas pak. Por për detaje më të hollësishme sigurisht do ta keni një lajm në lajmet qendrore këtu në ATV. Faleminderit për vëmendje, faleminderit që edhe sot keni qëndruar bashkë me neve. Në ndërkohë e falenderoj edhe Florentin që ka qenë edhe sot. Faleminderit. Ne sigurisht do takohemi